Pas shumë debatesh dhe bisedimeve për çështjen e godinës së teatrit kombëtar, qeveria miraton projekt ligjin. Ai përcakton një procedurë të veçantë për negocimin dhe lidhjen e kontratës për projektimin e ri. Komisioni posaçëm negociator do të ketë në përborje përfaqësues nga Bashkia e Tiranës, Ministria e Drejtësisë e Financave dhe Ekonomisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, si dhe Ministria e Kulturës. Gjithashtu do të ketë dhe përfaqësues nga avokati i shtetit. Projekt ligji parashikon se dhe komuniteti i aktorëve do të përfaqësohet në komisionin e negocimit me jo më shumë se dy të përzgjedhur nga vetë ata. Komisioni i negocimit të kontratës vlerëson projektin dhe ofertën me partnerin privat dhe bëhet pjesë e hartimit të projekt kontratës finale. Të gjitha këto procedura do të mbyllen brenda 30 ditësh nga data e krijimit të komisionit. Ky komision do të verifikojë paraprakisht statusin e të gjitha pronave mbi të cilat do të zhvillohet projekti, përfshirë këtu edhe ato private, si dhe marrëveshjet e arritura me pronarët privat që ka për këto pasuri. Qëllimi i këtij projekt ligji është realizimi i projektit për zhvillimin e një zone urbane në qytetin e Tiranës dhe ndërtimin e godinës së re të teatrit kombëtar me partner privat. Ndërkohë, si përfaqje e teatrit të ri kombëtar do të jetë po ajo që është aktualisht. Në përmbajtjen e kontratës së teatrit, shkruhet se ai do të jetë i plot dhe funksional në ditën e dorëzimit sipas afatit të përcaktuar. Veç ndërtimit të objektit, firma do të merret edhe me mobilimin e brendshëm, instalimet teknologjike të skenave, instalimet audio-video, si dhe çdo elementi tjetër të nevojshëm për një teatr bashkohor dhe modern.